Përshëndetje gjithve, do shkojmë live tani me kreun e partisë së Lirisë, zotin Meta. Duke rënduar ndjeshëm buxhetin e shtetit dhe duke rritur në mënyrë katastrofike borxhin publik dhe praktikisht duke e falimentuar vendin. Fondi monetar ndërkombëtar, sikundër edhe opozita, ka paralajmëruar më herët, ka ngritur së fundmi, edhe në 9 dhjetor, alarmin e kuq, për nivelin e lartë të rrezikut që paraqesin kontratat koncesionare në ekonominë shqiptare, sidomos për kërcënimin e tyre ndaj stabilitetit fiskal. Këto praktika, shumë të dëmshme për ekonominë e vendit, sikundër projektet korruptive të partneriteteve publike-private, për investime në infrastrukturë, po pengojnë qartë, jo vetëm efikasitetin e investimeve publike, por edhe po bën shkak për të krijuar detyrime shumë të mëdha, të cilat do të minojnë seriozisht qëndrueshmërinë e borxhit. Sikundër evidenton edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, këto kontrata koncesionare që zëngati 40% të produktit brendshëm bruto për vitin 2022 nuk do të mund të kontrollohen, çka praktikisht nënkupton një grop ku priten të zhduken qindra e qindra miliona euro të taksa paguesve shqiptar. Ndaj, në emër të Partisë së Lirisë, mbështes fuqimisht edhe thirrjen e Fondit Monetar Ndërkombëtar në deklaratën e fundit të bordit të drejtorëve, drejtuar qeverisë shqiptare, edhe për domosdoshmërinë e publikimit të kontratave të prokurimit publik që kanë të bëjnë me pandeminë dhe shpenzimet për rikuperimin e tërmetit, për publikimin e emrat të kompanive që kanë fituar kontratat dhe pronarët e tyre përfitues. Është e domosdoshme që pavonesë qeveria të bëjë transparente para shqiptarve përdorimin e fondeve, për më tepër kur jemi para fakteve të rënditse që ende 3 vite pas tërmetit të vitit 2019, për shkak të korrupsionit, të papërgjegjshmërisë dhe mungesës së transparencës dhe të llogaridhënies. E ende sot ka qindra familje që nuk janë futur në shtëpitë e tyre dhe janë të braktisura nga shteti. Ndërkohë që problematika të shumta janë vërejtur edhe me ndërtimet jo cilësore ku janë strehuar të prekurit nga tërmeti. Si asnjëherë tjetër, raporti fundit i Fondit Monetar për Shqipërinë i ka kushtuar vëmendje të lartë edhe ndërtimit dhe tregut të pasurive të paluajtshme, duke paralajmëruar rreziqet serioze që mund të ketë një kthes në rënje në ecurin e çmimeve dhe implikimet për sektorin financiar dhe bankar. Ndaj mbështes plotësisht shqetësimin e Fondit Monetar Ndërkombëtar mbi rëndësinë e rritjes së vigjilencës ndaj stabilitetit financiar, duke patur parasysh rritjen e shpejtë të kredisë dhe të aktiviteteve të pasurive të paluajtshme. Mbështesim plotësisht rekomandimin e Fondit Monetar Ndërkombëtar për adresimin e mangësive të rëndësishme të dhënave për pasuritë e paluajtshme dhe ndërtimet, si dhe për nevojnë e garantimit të një mbikëqyrje të zgjeruar të ndikimit të këtij sektori në stabilitetin financiar. Është e domosdoshme ndërmarrja e masave menjëhershme, drastike për të dalë nga lista gri e pastrimit parave ku Shqipëria është futur nga mekanizmi i Komisionit Evropian për parandalimin e pastrimit parave, veçanërisht në kushtet kur kullat në Tiranë, sikundër është bërë publike edhe nga denoncimet e mediave ndërkombëtare, janë kthyer për fatkeq në një lavatriçe të pastrimit të parave të pista. Pra, mbështesim fuqimisht këto shqetësime të mëdha që ka ngritur me forcë bordi drejtorëve të Fondit Monetar Ndërkombëtar, shqetësime të cilat ne kemi theksuar prej kohësh,